E përmende pak më herët reaksionet alergjike, që shpesh din me qenë edhe shumë stresuese përveç që të vështira që mund me shku deri në frymëzanie. Si duhet reagoj edhe pacienti në një reakcion alergjik të momentit, po edhe familjarët derisa të vjen emergjenca? Duhet të marrë frymë sa më shumë, sepse problemi kryesor është ndalja e frymarrjes. Mirë, po nuk ka zgjidhje tjetër. Duhet patjetër mu lajmërute në stafin mjekësor. Po disa e pret çatë kohën e kam fjalën. Nuk ka çka bën, s'ka diçka çka bën familjari, absolut. Edhe na ndodh që shumë shpejt vinë. Jo s'ka çka. As kur gjë me pi, as kur gjë. Jo. Te intoksikim, te helmimet apo thu. Mundet të ndalemi. Unë e pata në përgjithësi reaksionet alergjike. Te reaksionet alergjike. Jo, nuk ka diçka. Do të thonë duhet të lajmërohet patjetër te mjeku sepse është në një gjendje shumë urgjente. Do të thonë shkon deri te ndalja e frymarrjes, pastaj ndryshime në lëkurë, mund të vjen edhe deri te edema,